në mënyrë të pa imagjinueshme, jashtë çdo kodi, jashtë çdo rregulli dhe çdo morali. Në momentin kur Bashkimi Evropian hodhi poshtë kërkesën për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe i shtyu ato për në fund të vitit 2019 dhe ju garantoj gjerë në gjysmën e dytë të 2021 dhe këtu do jemi, në vend që të paraqitet sot në kuvend një program, një plan i studiuar për të adresuar 13 kushtet e caktuar nga Këshilli i Ministrave, paraqitet ligji i ekzekutimit të një simboli të arrirë kombëtar, teatrit kombëtar, nga një njeri i cili udhëhiqet nga urrejtja, nga urrejtja patologjike ndaj çdo gjëje në tërësi, por veçanërisht ndaj çdo gjëje të arrirë në artin dhe kulturën shqiptare, mbasi vetë i mbetur në komplekset primitive të një adoleshenti droguar, zhgaravit gjithë jetën pa prodhuar dot një sukses të vetëm. Kjo që ndodh sot është e pabesueshme, sepse shqiptarët presin